Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur edhe në këtë mbrëmje këtu në publikisht. Në ditën e 6 të luftimeve në Ukrainë, bota nuk ka patur nevojë të vendosë syze qartësie për të parë sulmet e parreshtura të ushtrisë ruse mbi objekte godina, por edhe popullsinë civile. Raundi i parë i bisedimeve mes palëve shërbeu më tepër si test pretendimesh sesa si takim për gjetur zgjidhjen e shpejtë. Raundi i dytë parashikohet nga ekspertët e diplomatë si mundësi më reale për të arritur në një armpushim. Ndërkohë thuajse e gjithë bota ka thelluar sanksionet ndaj Rusisë, masa që më shumë vonë se sa herët do t'i japin efekt. Frymëzimi që presidenti Zelenski ka krijuar jo vetëm tek ukrainasit, por edhe tek burokratët europian apo ushtarakët e Aleancës së Atlantikut, ka qenë ndër burimet e pakta të forcës për të shtrënguar radhët. Kërkesa e tij për antarësimin në Bashkimin Evropian ka grishur mendje diplomatike për të gjetur një formë të përshpejtimit të procedurave, por sërish nuk jep shumë garanci për këtë lëvizje. Nuk janë të pakta vendet që po furnizojnë Ukrainën me armë, ndërkohë që thuajse i gjithë globi po përjashton gradualisht Rusinë nga supremacia që kishte krijuar në tregjet ndërkombëtare, veçanërisht në furnizimin me gaz apo me grur. Do të flasim për gjitha këto sot në publikisht, në panelin e veçantë që kemi përzgjedhur dhe un kam kënaqësinë t'i prezantoj tani me radhë, kam zotin Edmond Panariti, ish ministër i jashtëm. Mirëmbrëma zoti Panariti, faleminderit që jeni me mua në studio. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Kam zotin Bledi Bajraktari, konsulli i nderit i Ukrainës në Shqipëri. Mirëmbrëma zoti Bajraktari. Jeni kthyer në mikun e emisionit tim, edhe unë ju falenderoj që jeni sërish sonte me mua. Zotin Artur Meçollari, ish zëvendës komandant i forcave tona detare, mirëmbrëma zoti Meçollari, faleminderit për prezencën tuaj. Zotin Anton Duro, ekspert i ekonomisë, mirëmbrëma zoti Duro, faleminderit që jeni me mua në studio. Do të kemi gjithashtu në lidhje Skype zonjën Irina Romanova, shtetasën ukrainase që jeton në Shqipëri. Irina, unë të përshëndes edhe të falenderoj që je sërish sonte me mua në studio, në emisionin tim. Faleminderit. Dua ta nis me ty me një pyetje shumë të shkurtër. Unë në fakt gjatë gjithë këtyre ditëve, jo vetëm unë, por jam e bindur që të gjithë të kanë sjellë shpesh në vëmendje. Edhe më ka mbetur në mendje mesazhi që ti merr çdo ditë ose çdo orë nga nëna jote. Jam gjallë. Kur ke komunikuar për herë të fundit me nënën edhe si është situata atje? Situata ditë për ditë po përkësohet, sepse sulmi nuk poshtet dhe sulmi vazhdohet të jetë edhe më fuqishme. Megjithatë, ushtria jone ka edhe populli Ukrainës se ka treguar sa e fort jemi ne dhe sa e qëndrueshëm jemi ne, dhe që ne nuk dorëzohemi kur dhe nuk ka asnjë person që mund të mposhtë një shpirt i Ukrainës. Po problemi është se, si që kam folur unë me prinderit e mi, po bëhen, po dalin fjalet që ushtria bieloruse ka kaluar kufi. E kuptoj. Irina, prindrit ndërkohë janë mirë? Gjallë. Fatmirësisht, do të kthehem sërish me ty për të biseduar më gjatë për situatën më të fundit në qytetin tënd, edhe jo vetëm, në të gjithë Ukrainën. Ndërkohë, informacionet më të fundit do të më përcjell gazetaria bashkëpunëtoria e emisionit tim Megim Hilli. Nëse e kam Megin linje, përshëndes, do të kaloj më vonë tek Megi për të na përcjell rreth më të fundit. Fakt ka qenë një ditë sot e ngjeshur me shumë zhvillime sa i përket konfliktit në Rusinë. Megjithatë, po nis më një herë bisedën. Zoti Panariti, duket se diplomacitë kryesore po përpiqen të jenë sa më ndikuese në uljen e armëve, po bëjnë ato maksimumin apo vazhdojnë të ruajnë ndikimet e kësaj krize në shtetet e tyre? Po dishim, në fakt priteshet të kishte një rezultat, të paktën të arrijësh në armë pushime, sa duket palët u takuan thjesht për të treguar që ekziston një kanal i hapur diplomatik negocimi, por rezultat nuk kemi. Dhe ndërkohë kemi avancim të autokolonës ruse drejt Kievit. Fakt luftime tash prapë ndodhin Kharkiv dhe kjo tregon që Ukraina mbetet në kërcënim dhe me sa duket objektivi i Putinit është përmbysja e qeverisë të zgjedhur demokratikisht atje. Pastaj për të vendosur një qeveri të themi që mund ta komandoj lehtësisht. Komanduar që të kërkoj pasaj që negociata ti zhvilloj me këtë realitet të ri, të imponuar nga i forcërisht në përmjet. Ajo që mund të konsideroj si një lajm shumë pozitiv sot, është që edhe me sa duhet ka qenë lajm edhe i komentuar gjërë, është ndryshimi Gjermanis, i pozicion Gjermanis, cila për herë të parë që nga viti 1945 vendosi për një angazhim real të vendosur për të angazhuar në krah të Ukrainës në këtë sulm agresiv që Rusia ndërmori ndaj saj. Gjermania që fillimisht u duk skeptike për shkak të ndikimit gazit, po që të çonte në 2% buxhetin
e mbrojtjes për GDP. Se për fundit lufta luftohet me armë, përveç solidaritetit njerëzor, për krajs që po jepet në gjitha nivelet Ukrainës, kërkohet përgatitje, kërkohet armatim që të përballet agresioni rus. Kjo është një diçka shumë pozitive dhe duhet par kjo edhe si një sinjal që do të pasojë pasaj edhe nga shumë vëndë Bashkimit Evropian. Gjermania është një vend lokomotiv i Bashkimit Evropian për një koezion më të madh dhe në atë idenë që ka ekzistuar që po mesa duket do të vazhdojë të avancohet dhe ndoshta të materializohet të kemi një ushtri evropiane, pra praktikisht një hap cilësor për të përballuar pikërisht këtë kërcënim tashmë të bërë faktik të Rusisë ndaj Ukrainës, po që nuk përjashtohet që të kemi shtiri të ambicieve ruse edhe në shtetet e tjera. Dhe në këtë pikpamje unë mendoj që kjo është një lajm sot shumë i rëndësishëm. Duhet dini, dikush thotë që 2% e GDP-së duket si një vlerë e madhe, në fakt janë 110 milion euro, të cilët Gjermania i vend në dispozicion të buxhetit të saj për mbrojtjen, për të fuqizuar kapacitetet e saj ushtarake, armatime e tjera. Në vitet 45 buxheti për mbrojtjen në Angli, në Francë ka qenë deri 45% të GDP-së. Por pastaj kjo shkoi se në kohë paqe gjithmonë njeriu ka tendencën mos mendoj shumë për kapacitetin e mbrojtjes, por sa duket tashmë po shikohet që duhet të rikthehemi fuqizimit të mbrojtjes të shteteve të Bashkimit Evropian dhe kjo bëhet duke rritur kontributin e tyre në raport me GDP-n për buxhetin e mbrojtjes. Ajo që mbetet për të parë është tashmë çfarë do të ndodhë në këto orë të errta, çfarë do të ndodhë në ditët në vijim. Ajo që mund të konsiderohet si një hap shumë domethënës është një koezion i paparë ndonjëherë i Bashkimit Evropian, i shteteve të tyre. Kemi një dënim on front, on block të agresionit rus dhe kjo, për mendimin tim, duhet të shohet edhe në disa veprime konkrete. Në radhë parë, do thoja që të përshpejtohet futja në Bashkimin Evropian, edhe atyre vendeve Ballkanit Perëndimor që mbahen on hold edhe për shkak të politikave të mbrojtshme të shteteve individuale, të cilët gjithmonë testojnë dhe opinionin publik. Po tashmë është momenti oportun për të bërë hapin final, për t'i futur këto sa më shpejt në mënyrë të përshpejtuar në Bashkimin Evropian për një nevojë gjeostrategjike dhe mendoj që është dhe më e lehtë të argumentosh tashmë kjo opinioni publik, sepse dihet që politikat e mbrojtshme kanë qenë ato që kanë mbajtur gjithmonë frenuar më shumë se sa problemet me vendet vetë që aspirojnë. Kontradiktë që ka pasur komision me vendet individuale, të cilët kanë vendosur veto, kjo është një moment shumë i përshtatshëm. Në raport me Kosovën është një moment ideal. Është një moment ideal që duhet që në radhë parë Bashkimi Evropian të kërkojë atyre pesë vendeve, të cilët nuk e kanë njohur dhënë i Kosovën, ta njohin Kosovën. Ka qenë një paradoks i politikës jashtë evropiane, e cilë nuk ka pasur qëndrim të unifikuar. Pra paradoksi që ndron që Bashkimi Evropian e një Kosovën, pesë vende për shkak të problemeve të tyre të mbrojtshme, nuk është momenti këtu për të përbënë dikush për çështje si Spanja, për çështje të tendencave separatiste të baskëve, dikush tjetër për të tentuar të mbajtur një kanal hapur të mirë me të Rusinë, pra politika me dobjo standarde, këto duhet të përfundojnë Bashkimin Evropian. Dhe kjo është pjesë e reformës që duhet të psojë Bashkimin Evropian. Në politikën e jashtme duhet të ketë qëndrim të unifikuar dhe duhen dekurajuar shtetet veçantë të përdorin veton për qëndrime që duhet të jenë unike. Se ja kush është çmimi. Pra është momenti oportun që Kosova të njihet në ato pesë vende dhe unë do të dëshiroja shumë që Kosova të futet në NATO. Madje ky do të ishte hapi i parë, më i shpejtë, në mënyrë që alianca të ketë një blok solid të vendeve anëtare. Ajo që është pozitive, shikojmë që po i ka kërcitur pak dhëmbët Vučić në këtë kuadër. Shiko, mua nuk më surprizon në qendrimi pritur i sigurisht. Problemi është që në ekip në njërë politika shqiptare krijon iluzione të tepruara që shfrizohen me zgjuarësi nga Serbia në funksion të qëllimeve të saj dhe por duhet kemi parasysh që tashmë ne ndodhim në një realitet të ri, një realitet i cili do përdor një shprehje
popullore ndan shapin nga sheqeri, se qëndrimi ndaj Rusisë është një vijë e qartë demarkacioni, edhe në raportet e ardhshme që Bashkimi Evropian do ketë me vende të tjera, sepse këtu kërkohet një qëndrim solid i unifikuar ndaj një agresori, i cili nuk po një asnjë lloj skrupuli dhe po tenton tashmë aty është një tragjedi, është një dramë njerëzore, se po përgatitemi edhe për një fluks të madh refugjatësh. Boris Johnson shprehu vullnetin e tij për të pritur gjitha vendet. Edhe në këtë drejtim kanë qenë në nisan. Për të pritur një sasi të konsiderueshme, besoj se edhe Shqipëria duhet të shprehë vullnetin e saj, padyshim, si një vend i cili historikisht është treguar mikpritës të njerëzve të cilët janë kërcënuar që nga lufta e dytë botërore kur strehoi izraelit, kur hebrejt duke shpëtuar nga shfarosja naziste, por edhe 98-ën kur ne pritëm vëllezërit tan kosovar duke edhe në këtë rast por paktën, edhe mujahidit që janë strehuar. Edhe në këtë rast paktën kryeministri e ka deklaruar gatishmërinë derën e hapur për gjithë ata komunitetet të cilët ndodhen në rrezik. Kështu që mendoj që këtu në këtë rrethan ne duhet t'i bashkohemi dhe duhet të jemi proaktiv edhe me ndihmë përveç solidaritetit njerëzor, të cilën nuk kemi munguar ta shprehim në të gjitha drejtimet, të shkojmë në mundësinë për ndihmë reale, materiale, asistencë dhe vënë në dispozicion natyrisht të gjithë kapacitetet tona për të ndihmuar atë popull martir. Nga ana tjetër, situata është pak ndryshe në raport me konfliktin e dytë me luftës dytë botërore, sepse këtu kemi të bëjmë me një agresor i cili ka armë bërthamore. Pra kjo është diferenca po, me Hitlerin. Po, edhe do dua ta prek pak më gjatë këtë. Dhe blokut antifashist i cili praktikisht arriti pastaj që ta shronjos nazizm, ta shpëtoj njerëzimin nga një gjë më madhe. Ndërkohë ne kemi një realitet të ri i cili filloi mbas luftës së dytë botërore, ku tashmë ekziston rreziku i armatimeve atomike. Praktikisht dihet që numri i testatave bërthamore në Rusi ndoshta është më i madh sesa në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është diçka kam një material, meqense jemi këtu mund t'i them regjist ma bëj gati materialin për armët bërthamore në gjitha vendet e botës. Si luhet me këto aktive, ato që janë të montuara dhe ato që janë të fjetura. Pra, në total ata i kanë më të madhe, kurse sasin, kurse në të montuara, në ato që i kanë gati për të shtypur atë buton. E ndjekim materialin edhe nga pikpamja e shpërgjeshmëria e shtetit tani, për përdorimin. Problemi është që këto mund të jenë në duart e një paranojaku, e një personi të çikulibruar mendërisht dhe ky është një rrezik i madh. Jo vetëm tani nuk mund të thuhet më, nuk besoj se do ta bëj atë gjë, sepse provoj që mund të bëj gjithçka. Edhe konflikt, edhe lufta nuk pritej, po atë që ai ka thënë. Pra tha, mos tentonit, më pengoni, sepse unë do t'i bëj atë që nuk keni parë ndonjëherë në histori. Pra kjo përkthehet në një kërcënim real. Dhe për fat keq, armët bërthamore janë në duart e personave papërgjegjshëm. Ka dhe Kim Il-Jong armë bërthamore, gjë që ka bërë në një farë mënyrë që edhe politika e jashtëm botërore të ketë kujdes në raport me ato, sepse ata janë njerëz të papërgjegjshëm. Ata nuk e kanë problem që shfarosim gjysmën e popullit të tyre. Pra mos pretendojmë që ne të gjykojmë ata. Po edhe Putin ka thënë që nëse nuk ekziston Rusia, një botë pa Rusin nuk ka çdohet. Ata janë bizantin, janë despot dhe janë përgatitur për të bërë ato që ndoshta nuk mund ta imagjinojnë, që të aktivizojnë armët të cilët janë të... E ndjekim një material për armët bërthamore dhe rikthehem në studio për ta analizuar dhe diskutuar. Deklarata e presidentit rus Putin se do të vinte në gatishmëri armët bërthamore alarmoi gjithë botën, për cilat janë vendet që sot kanë armë bërthamore. Çdo diskutim mbi armët bërthamore duhet të nisë nga çfarë janë ato. Nëse flasim për armët më bazike bërthamore, ato janë armët shpërthyese më të fuqishme që njihen deri më sot, me fuqinë e 100.000 eksplozivëve dhe që mund të vrasin mbi gjysmë milion njerëz nëse lëshohen në vende me popullsi të dendur. Llogaritet se Rusia ka mbi 6.000 armë bërthamore dhe Shtetet e Bashkuara kanë rreth 5.500. Arsenali bërthamor është mjaft i madh për të vrarë miliarda njerëz, por edhe për të shërbyer si një mas parandaluese kundër sulmeve. Në total është vlerësuar se sot në botë janë 9 vende që kanë rreth 13.080 armë bërthamore, prej të cilave 5 vendet e përheshme të Këshillit të Sigurimit në OKB.
Rusia vlerësohet se ka 6255 armë bërthamore, Shtetet e Bashkuara të Amerikës 5550, Kina 350, Franca 290, Britania 225, Pakistani 165, India 156, Izraeli 90 dhe Korea e Veriut nuk ka asnjë, por ka materiale për të ndërtuar rreth 40 deri në 50 të tilla. Sa i takon 5 vendeve të prershme të Këshillit të Sigurimit, SBA, Rusi, Kim, Francë dhe Britani, kanë të drejtë të kenë armë bërthamore në territorin e tyre pa patur nevojë të justifikojnë ose të japin shpjegime. Korea e Veriut, India dhe Pakistani dihet se kanë zhvilluar teste bërthamore, edhe pse nuk janë pjesë e marrëveshjes së Këshillit të Sigurimit. Madje Korea e Veriut ka shkelur edhe rezolutën e OKB-s që ja ndalon zhvillimin e armëve bërthamore. Sa i takon Izraelit, qeveria refuzon të pranojë ose mohojë aftësitë e vendit për armë bërthamore ose praninë e tyre në territorin izraelit. Jemi rikthyer sërish në studio, zoti Meçollari, sa rrezik janë armët bërthamore? Nga pikpamje e kërcënimit, deri tani armët bërthamore janë ose arsenali bërthamore është përdorur për të shkurajuar kundërshtarin, si një deterrencë dhe nuk ka pasur. Ka pasur momente në vitet 60 për përdorimin e tyre, por kuptohet një gjendje, është krijuar një gjendje gatishmërie e caktuar, por deri tani objektivi kryesor i tyre ka qenë shkurajimi i kundërshtarit. Jemi në moment që presidenti Putin ka deklaruar, ka vendosur nga dishmëri luftarake të gjitha arsenalit të bërthamor. Në fakt, çështja e përdorimit të armëve bërthamore nuk ka rëndësi numri, lidhet më tepër me përgjegjshmërinë e leadershipit politik dhe ushtarak për ta përdorur atë. Dhe jemi në kushtet kur presidenti Putin sot është i paparashikueshëm. Kjo vjen jo sepse ai është master i strategjisë, po sepse është iracional në veprimet e tij. Dhe kështu që nga pikpamja ose nëse do e analizës ekziston mundësia e përdorimit të armëve bërthamore, por ka një element tjetër që mundet që përdorimi i armëve bërthamore në rastin konkret për shkak të kufizimit të veprimeve luftarake në një territor caktuar të jetë i limituar nga pikpamja deri në nivelin taktik. Pra armë bërthamore nuk janë vetëm ato që përdoren në nivel strategjik, por ka dhe armë bërthamore që përdoren në fushën e luftimit në nivel taktik. Dhe gjykimi e analizëve në përgjithësi është që për shkak të papërgjegjshmërisë që ka presidenti Putin, ekziston rreziku i përdorimit tyre në nivel taktik. E qartë, ka plot akuza, siç e kemi dëgjuar edhe nga presidenti Zelenski, që tashmë po nuk po shihet më objektivi, po sulmohen zona me civil, deri ku mund të zgjas kjo luftë? Duhet të kuptojmë që sot kemi inflacion informacioni. Dhe kjo është pjesë e luftës informative që bëhet në të dy krahët. Ka një anë pozitive që lufta e informacionit që bëhet nga koalicioni dhe nga Ukraina është shumë superiore në krahasim me Rusin. Rusia po thuaj se nuk ekziston në luftën e informacionit. Nuk jep informacion, nuk dalin asnjë, nuk del asnjë informacion nga Rusia. Ka një arsye shumë të fortë. Pavarësisht se kemi numra të vdekur nga ana e ushtrisë ruse apo nga ana, ky mund të merret dhe si me një inflacion caktuar, sepse kuptohet në teren jo gjithmonë jeni në gjendje të verifikosh numrin e saktë të vdekurve, sidomos të palës kundërshtare. Sepse informacioni mund të vi nga disa kanale, nga disa drejtime për të njëjtën rast. Por gjithsesi, numri duhet marrë me një farë dyshimi nga pikpamja e numrit që mund të jetë 5200 apo 5000, por që është numri i madh i humbjeve të ushtrisë ruse, kjo është evidente, sepse në qoftë se nuk do të ishte e tillë, kuptohet do të kishim një luftë informacioni nga ana e ushtrisë ruse. Rusia mohon çdo lloj informacioni në lidhje me çfarë ka ndodhur në Ukrainë. Pra, por këtu tani lidhet një problem që Rusia e humbi betejën e parë, ose fushatën e parë, e humbi dhe e humbi me një disfat të jashtëzakonshme. Kjo për arsye të gabimeve që bën në planizimin operacional, pasi kuptohet që vlerësimi politik i situatës, duket që vlerësimi politik i situatës në Ukrainë ka qenë i gabuar. Duket sikur ushtria ruse është futur për të marshuar në Ukrainë duke mos marrë në konsiderat
kundërshtimin që do të kishte. Dhe kjo është arsyeja që ushtria ruse ka hyrë pa përgatitur nga pikpamja e mbrojtjes forcave. Domethënë po të shikosh ushtar rus të cilët vënë në një pik policie për të kërkuar karburant. Kjo është një, kërkojnë karburant, po janë në informacion, mosht, ka dalë një informacion ose numri i fotove që ekzistojnë në lidhje me ushtarët rus. Në përgjithësi, një ushtri e cila hyn për të kryer veprime luftarake, krijon një lloj mbrojtje si nga pikpamja e forcave, ashtu dhe informacionit që mund të rrjedhë. Kemi një lloj, duket se ushtria ruse ka hyrë e pa përgatitur ose ka pasur informacion jo të sakt mbi vullnetin e popullit dhe të qeverisë Ukraine për të përballuar këtë operacion. Nga ana tjetër, ka një inflacion në lidhje me imazhin e ushtrisë ruse. Ushtria ruse nuk është ajo që ne shohim në imazh. Rusia, si një fuqi perandorake, ka tentuar gjithkohë të krijojë një imazh të ushtrisë saj. Në fakt nuk është ajo ushtria. Ushtria ruse është e kalbur nga një element shumë thelbësor, që është korrupsioni. Korrupsioni në ushtrinë ruse është në nivele të jashtëzakonshme. Por ky korrupsion kuptohet ka dhënë efektin e tia në drejtimin e forcave në operacion. Pra, e para, forcat kanë hyrë jo të përgatitura, niveli i besueshmërisë së forcave ndaj leadershipit tyre nuk është në atë që duhet një operacion luftarak, dhe kjo bëri që veprimet e para luftarake të humbi, ose fushata e parë humbi. Fushata e parë shumë e rëndësishme në moralin e forcave. Dhe po të shikoj, në 6 ditë të veprimeve luftarake që ka Rusia në Ukrainë, morali i forcave ukrainase pothuajse është dyfishuar. Sot kemi një situatë ndryshe të moralit të popullit dhe të qeverisë ukrainase, po ta krahasoj me një ditë para operacionit ose hyrjes agresionit rus në Ukrainë. Kështu që kuptohet ka inflacion informacioni, ka element të karakterit mediatik, kuptohet sepse në fundit lufta është thyerja e moralit kundërshtar. Sot nuk jemi në kushtet e luftës dytë botërore, sot çdo gjë është. Jemi lufta është thyerje moralit të kundërshtarit. Thelbi qëndron që sot morali i forcave ukrainase dhe leadershipit, roli të cilit është i jashtëzakonshëm, është jashtëzakonisht i lartë. Dhe kjo kuptohet që në gjykimin tim do të çoj përsëri në një disfat. Kuptohet Rusia sot po përgatitet për të hyrë në Kiev. Po, është autokolona që nuk po jo, sulmohet. Jo, e tregojnë disa veprime që po kryen. Sot dihet dhe sot Rusia ka goditur element të rëndësishëm të strategjik në siç janë element logjistik, komandim kontroll, media, të gjitha. Kjo është një përgatitje për të ndërhyrë brenda në Kiev. Thelbi qëndron që hyrja në Kiev nuk është e lehtë për ushtrinë ruse, sepse do të jetë një luftë urbane. Kuptohet që ata do të tentojnë të infiltrojnë përsëri element diversiv, siç mund të jenë forca para ushtarake apo dhe forca speciale që deri tani kanë dështuar në neutralizimin e qeverisë ukrainase. E qartë. Zoti Bajraktari, ndani të njëjtin mendim, ka hyrë e papërgatitur ushtria ruse apo janë ende përpjekjet e Putin në ato format e veta për të bërë presion për të arritur atë që ai do? E vërtet është ajo që mund të quhet një përshkrim deri diku. Pajtojmë dhe nuk pajtojmë në disa mendime. Kolegu mund të ketë të drejtë në atë që thotë që mund të jetë e korruptuar, e plakur apo e kalbur, quajini si doni, por mund do ta kap në një aspekt tjetër. Problematika nuk është që ne okay do t'i bëjmë një analizë edhe ngjarjeve dhe luftës edhe por është për t'u admiruar sot marrja seriozisht nga Evropa Perëndimore e këtij konflikti, vlerësimi i saj dhe dhënia e meritës që i takon tashmë Ukrainës të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Pra, po e parafrazoj. Evropa ja ka borç antarësimin Ukrainës në Bashkimin Evropian. Sepse e kam thënë, në këtë luftë kemi parë dy shtete që luftojnë. Federata Ruse kundrejt Ukrainës, por që ka qëllim gjithë Evropën Perëndimore, dhe kemi pa një Ukrainë e cila lufton e vetme kundra Federatës Ruse, po për të gjithë Evropën Perëndimore ama.
Në momentin kur këto konflikte kanë qenë të hapura, pra po flasim që në 14-ën, vitin 2014, aneksimi i Krimes, ngrirja e territorit të Rinjë. Duke sigur janë nënvlefsuar deri në këtë moment. Nuk pash një reagim serioz, u vënë ca sanksione, të cilat Federatës Ruse po thuajse nuk i bën asgjë. Ndërkohë që plasi dhe u ndiej shumë afër dyerve të Evropës Perëndimore, u zgjuan. E përgëzoi këtë. Jam shumë dakord. Dhe e them, ja ka borç të antarësim. Dhe duhet ta bëj me hapa të përshpituar, në mënyrë që edhe populli, edhe shteti Ukrainës të di nga e ka drejtimin. Sot Ukraina është, ka marrë statusin. Sot Ukraina ka marrë statusin dhe uroj shumë shpejt me hapa të përshpituar, thash, të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Në moment që do kemi këtë, e para, edhe populli ka marrë një merit të cilën paguën me sfinë më të lartë, me humbje jetësh nga populli i saj. Në momentin që flasim sot bashk, vazhdojmë bombardimet, është shumë e vërtet përshkrimi që bëri zoti Panariti, gjithashtu dhe kolegu, për sa i përket një strategjie të ushtrisë ruse në hyrje dhe për të marrë Kievin. Goditja, kuptohet, ka qenë që në fillim e baza ushtarake, e aeroporteve, eliminimi i urave, pra logjistika e lëvizjes së ushtrisë ka qenë e tillë që të pengohet në mënyrë që ato të vinin dhe të përfitonin terren. Në këtë moment që flasim sot bashk, Harkovi sot mëngjes pati një goditje të godinës shtetërore drejtuese të qytetit. Po përgatitemi, unë kam thënë sot duhet jetë nata më e vështirë për Kievin dhe mëngjesi i së nesërmës. Pra, dhe jo më kot, edhe presidenti i Ukrainës Zelenski sot ka bërë një lëvizje shumë të bukur që është për të përgëzuar, përveç kryetarit bashkisë në drejtimin po i quajmë kështu, ato forcave të vullnetare që ju bashkuan ushtrisë, ka vendosur për të komanduar këto forca, ka vendosur një kolonel, i cili ka kaluar edhe në 2014-ën një revolucion të tillë në atë kohë, që ishte gjysmë i armatosur, kurse tani kemi të bëjmë një konflikt armatosur drejt për drejt, ku po tentohet të merret Kievi. Unë shpresoj dhe jam mendimi që nuk do t'i arrijnë, sepse e kam thënë, është emergjente që të ftohen mendjet dhe të ulen të bisedojnë dhe e para emergjencë është armpushimi. E cila armpushimi vjen duke i plotësuar deri diku. Nuk u arrit as në ato orët e negociatave. Ky armpushim, pra për të ftohur të mendje, do arrit në këtë formë, siç thash, hapi i parë, siç po e bëjnë. Marrja e shtetit Ukrainës dhe bërjes pjesë të Bashkimit Evropian. E ftoft pak, pra i jep një farë të drejtë këtij populli, kësaj qeverie, kësaj ushtrie, për çfarë po lufton. Pra deri diku do merren ca, nuk kuptohet, në bisedime asnjëri nuk do ta tërheq nga vetë vet. Do lëshoj, do tërheqi, pra duhet bie në konsensus. Ky është edhe mendimi i saj që por pikë pari armpushimi është i do ndalja më gjatë, po dua t'i jap fjalën zotit Duro në këtë në bllokun e parë të pyetjeve. Perëndimi nuk ndërhyn dot, po e ndihmon me armë, të gjitha mundësit, po nuk ndërhyn dot brenda territorit të Ukrainës. Masat kryesore që ai mund të marrë janë sanksionet. Sa e frenojnë Rusinë sanksionet e marra deri tani, veçanërisht Swifti i shumë përmendur. Qo, po e filloj me një shifër që ka dalë këto 20 të fundit, vlerësohet paktën vetëm si efekt i blokimit të sistemit Swift, PVB-ja e Rusisë mund të reduktohet me 5%. Kështu që është një vlerë konsiderueshme. Kuptohet që ky efekt nuk do të jetë nga sot nesër, ky efekt do të jetë në vimësi, e megjithatë efektet në ekonomi kanë ndodhur. Shohim mënyrën se si kanë reaguar tregjet, shohim vendasit të cilët janë drejtuar bankave për të rregjuar likuiditetin e tyre, i cili po zhvlerësohet nga dita në ditë, rubla po ka rritur, do kemi edhe nismën e Bankës Qendrore në fakt që ka dyfishkuar normën e bazë interesit, pikërisht për të ruajtur balancat e depozitave ku njerëzit në fakt tentojnë që të lënë paranë e tyre, e kështu që them që efektet kanë filluar që tani. Një efekt tjetër i pritshëm, jo vetëm për ekonominë ruse, por në fakt edhe për ekonominë botërore, është pozicionimi i këtyre dy ekonomive, kryesisht Rusia, tek burime natyrore që ka. Kryesisht nafta, gazi, si dhe drithrat të paktën të prekura me Shqipërinë. Kështu që kjo do të jetë një presion shumë i lartë, besoj, në vimësi, shohim çmimet janë reflektuar në bursa, për sa i përket edhe impaktet që ato të kenë në inflacion. Ne jemi në një periudhë inflacioniste, sa më kemi kaluar krizën e pandemisë, në fakt ekonomia
në të gjitha vendet e botës ende nuk e ka marrë formën e saj të plotë në kthim të ritmeve të produktivitetit të qëndrueshëm, një rezultat i pritshëm nga rritja e kërkesës, por që po reflektohet gjithandaj me rritje të çmimeve. Ky impakt besoj që do të jetë një tull, një element negativ në inflacion që do të prekim mbar ekonominë botërore. Shkurtimisht, në Shqipëri ka vend për panik? Në këtë moment që jemi, në Shqipëri, se njerëzit, unë kam një material që do ta transmetojmë me njëherë pas publicitetit, njerëzit janë dyndur në për dyqane për të bler miellin, për të bler grurin, ndoshta dhe media ka luajtur atë rolin e vetë, po a ka vend për panik në këtë moment? Kjo është e lidhur në fakt me tregjet e produktit të drithra, pra grurit, i cili importohet në një pjesë shumë të madhe nga Rusia, rreth 47% importohet nga Rusia, por ka dhe një kanal që vjen nëpërmjet Serbisë dhe besoj një pjesë e mirë ri importohet në Shqipëri, kështu që mund të jetë deri në 80%. Në 80%, por unë besoj që nuk ka vend për panik nga pikpamja e përmbushjes së nevojave të brendshme. Shqipëria është një vend i vogël, është një vend që nuk prish balancën ndërkombëtare në tregjet e burimeve primare, kështu që patjetër mund të vijë me çmime më të larta, nëse do të prishën kontratat, kjo është e kuptueshme, por jo pa mundësi për të arritur një nuk do ketë mungesa në tregje. Nuk e besoj këtë, nuk e besoj këtë, sepse aktorët mundet të manovrojnë dhe të lëvizin shumë shpejt. Se çmimet e kemi treguar që i rrisin edhe pak më shpejt, siç ndodhi me karburantin në fakt. Megjithatë, kalojmë në publicitet dhe rikthehemi për pjesën e dytë. Jemi rikthyer sërish në studion pjesën e dytë të këtij emisioni, sikurse anoncova pak më parë. Në një tjetër ambient të RTS-s është Megim Hilli. Unë do të lidhem tani me Megim për të na përcjellë të rejat më të fundit. Në fakt gjatë gjithë ditës sot me ka patur zhvillime sa i përket konfliktit Rusi-Ukrainë. Megi, të përshëndes edhe një herë, çfarë ka ndodhur së fundmi? Mirëmbrëma edhe një herë, në fakt gjatë gjithë ditës së sotme, që është dita e 6 e sulmit të Rusisë ndaj Ukrainës, sulmi ka qenë disi më agresiv, ka patur shumë zhvillime, ka patur bombardime. Nuk e di nëse më dëgjoni. Po, tani të dëgjojmë shumë mirë. Në rregull, vetëm disa orë më parë është njoftuar se është bombarduar antena e televizionit publik në Kiev, bombardim për të cilit janë shënuar 5 viktima, ndërkohë që ajo autokolon që sot është faqur së shumti edhe në rrjetet sociale me foto, një autokolon 65 km që i drejtohej Kievit, thuaj se ka mbritur në destinacion dhe e ka rrethuar kryeqytetin. Ndërkaq nga lajmet e tjera më të fundit, kemi rreth një orë më parë një status të presidentit amerikan Joe Biden në Twitter, ku thot se ka diskutuar sërish me presidentin Ukrainas Zelenski për mbështetjen që do të vijojnë t'i japin Ukrainës gjatë luftës dhe gjatë këtij agresioni rus, dhe presidenti Biden gjithashtu ka shtuar në statusin e tij se Rusia do të mbahet përgjegjëse për çdo veprim që po kryen dhe se sanksionet tashmë kanë filluar që të kenë një impakt mbi Rusin. Por zhvillime të tjera thonë se nga e gjithë trupa ruse e cila deri pak ditë më parë ishte në kufit e Ukrainës, tashmë rreth 80% e kësaj trupe është futur brenda territorit Ukrainas. Zhvillime kemi edhe nga pala shqiptare, pasi pas ditën e sotme ka qenë kryetari i grupit parlamentar socialist zoti Taulant Balla, i cili ka paraqitur kryetarëve të grupeve parlamentare të tjera një projekt rezolutë të kuvendit të Shqipërisë për mbështetjen e sovranitetit dhe tërësisë territoriale të Ukrainës dhe mbrojtjen e parimeve të së drejtës ndërkombëtare dhe të sigurisë evropiane. Këtë e ka bërë të ditur vetë zoti Balla nëpërmjet një statusi në rrjete sociale dhe ka thënë se më njëherë pas dakordësisë së grupeve parlamentare, kjo rezolutë do të shkojë për votim në seancën më të afërt të kuvendit të Shqipërisë, që me siguri do të jetë kjo e njëjtë që vjen. Këto janë të rejat më të fundit, deri në momentet që flasim, sigurisht do të jemi në kontakte të vazhdueshme së bashku. E qartë, faleminderit Megi. Dua ta kem edhe Irinën tani në Skype, në mënyrë që të bisedoj me të edhe ta lë pastaj të lirë. Irina, të përshëndes edhe një herë. Përshëndetje edhe një herë, Plaçë. Atëherë, Irina, si ke mundësitë e komunikimit me prindrit? Ne kemi komunikuar bashkë disa ditë më përpara.
Tani që lufta ose luftime duke sikur janë intensifikuar, si po shkon situata? Komunikimet shoqëror kam deri tani të vazhdueshme, sepse siç kam treguar edhe më përpara, gjithë operatorët telefonik e kanë hequr pagesa për interneti, për komunikimin, dhe janë njerëzit edhe në qoftë se nuk kanë mundësi për të paguar faturat telefonike, mund të përdorin internet faljes edhe telefonatet faljes, hyrse dhe dalse, shtu që unë kam mundësi për të komunikuar vazhdueshëm. Po komunikoj edhe me familjen time që pëndodhët në Odesë, deri diku si që teme ne, si me shëka, edhe zotë është për krahur ne, sepse po pritet desanti detar rusët në Odesa, por për shkak se deti është trazuar, nuk po arin do të qëllim, që që edhe zotë është me ne. Irina, ku qëndrojnë më së shumë ti qytetarët edhe si e presin ata ditën e re? Më së shumë të qytetarët varet në qëfar qytetë ndodhen. Sepse në qëftë se ne përflasim për Harkivi i Kijevit, aty është Kasapan, ndodhet aty është gjendja luftës. Në qëftë se unë përflas për pjesa Ukrajines përëndimore, njerëzit po mobilizohen, po krijohen grupe territoriale për të mbrojtur qyteti, dhe po bëhen gati për një sum të mundshëm nga kufiri Bielorus. Irina, atë një... Më falë, pa. Jo, mbaroje. Pastaj, varet si përjetojnë, sepse njerëzit janë ndryshme. Disa përjetojnë situata me angstin, disa përjetojnë në mënyra më të qeshura. Shu që çdo njeri është më ndryshe. Dikush ka më kollaj, më mirë edhe më i sigur të qëndrojë më bodrume, dikush tjetër preferon të qëndrojë në shpinë vetë. Është si pas çdo personit. Edhe një pyetje të fundit, Irina, me sa informacion që ti ke, kryesisht në zonën ku janë prindrit e tu, aktualisht si është situata atje përsa i përket furnizimit me ushqime dhe nevojat e tjera që ata kanë? Me qenë se jemi afër kufirit Polonis, furnizimet me ushqim, furnizimet me medikamentet janë të vazhdueshëm. Nuk ka prerja. Dyqanet kanë të gjitha furnizimet, por pjesa e lindores Ukrajinës po kalon të kriza humanitare, sepse njerëzit po mbarojnë ushqimet, po mbarojnë dhe pjesa kryesore po mbarojnë ushqim për fëmijët e sa po lindur. Këtë është më të rëndësishme, sepse në qoftë se njëri jetë mund të mbijetë pa ushqim, por një sa po lindur është e nevojshme ushqim. E qartë. Unë të falenderoj, Irina, për këtë informacion që na përcollet dhe që ishe sërish sot me mua në studio. Faleminderit, Blerte. Ne do të avjojmë bisedën në studio. Zoti Panariti, kjo rezolutë që pritet miratohet në seancën e ardhshme parlamentare, do t'i shërbejë asaj që ju thatë që Shqipëria të jetë, le të themi, më aktive në kuptimin e ndihmës që duhet t'i ofrojë Ukrainës? Edhe institucionalisht e angazhuar për një ndihmë të pakursyer brenda mundësive të saj, edhe përtej mundësive të saj, do thojë, sepse jemi në situatë të jashtëzakonshme, në ndihmë të popullit të Ukrainës, të qeverisë së tij të lishme për të përballuar të agresion që nuk ishe parë dëgjuar që nga lufta e dytë botërore. Ndërko, pas kërkesës së presidentit Zelenski për antarësimin në bashkimin Europian, si kurse e thamë sot, Ukraina e ka tashmë statusin, qëfar përfitimi mund të ketë nga kjo? Jo, kjo është një sinjal shumë e mirë dhe unë dëshëroj të mbështes atë që tha konsulli. Kërkohet një angazhim tashmë jo thjesht deklarativ, por me hap konkret. Pra praktikisht, tashmë populli i Ukrainës, që ka një vokacion përëndimor, prekosh, i ofrohet një perspektive qartë për t'ju bashkuar këti komuniteti shtetësh demokratike. Edhe në këtë mes, jam i sigur që është pjesa më e madhe dërmuse, madhi sikur t'i bëhet një referendum atje, jam i sigur që pjesa më e madhe dërmuese e qytetarëve atje dëshirojnë që të bashkohen në bashkimin evropian. Një komuniteti vendesh të prosperuar, demokratik, sepse njerëzit duan të jetojnë më mirë, më demokratikisht. Pra, për këtë unë nuk e kam dyshim. Dhe prandaj kjo është një gjë shumë pozitive. Dhe unë dëshiroja që të rishikohet dhe njëherë politika zgjerimi të Bashkimit Evropian, e para punës hapi i parë ndaj Ukrainës, sepse u bën sakrifice edhe për Bullgarinë e Rumaninë. Ishte një hap gjeostrategjik atëherë, sepse nuk mund të thuash që Bullgaria e Rumania ishin përgatitura, por u bë pikërisht në mënyrë të ndërgjeshme për një situatë gjeostrategjike
pra që Bashkimi Evropian kërkonte që ti përfshinte edhe këto vende të bllokut lindjes ish komunist. Pse mos bëhet kjo me Ukrainën? Absolutisht. Duhet bër. Dhe për mendimin tim duhet mbyllur dhe historia e këtij enkapsulimi që i kanë bërë Ballkanit Perëndimor. Është futur në një gjendje të enkapsuluar dhe prandaj duhet Shqipëria të futet më një herë në Bashkimin Evropian, sigurisht pse jo, në një periudhë më vonshme edhe Bosnjë-Hercegovina, pavarësisht ato kanë probleme. Megjithsesi, por Shqipëria do të futet urgjentisht, Kosova fillimisht të futet në NATO. Dhe pastaj të shikohet njëherë dhe Kosova duhet të përfitojë nga liberalizimi i vizat për t'i dhënë një mesazh të qartë edhe popullit martir kosovar që është pjesë e Europës, që ka një perspektivë të qartë. Prandaj unë pres që Bashkimi Evropian ta rishikojë edhe një herë tashmë për një efekt geostrategjik, që nuk është vetëm çështje kriteresh, kriteret gjithmonë rishikohen, forcohen e thjesht, po është një situatë kur duhet kemi një kohezion dhe një qëndrim, pra duhet Bashkimi Evropian të sigurojë kufit e tij jugor. Kemi kërcënime që nuk vin vetëm nga lindja, të vin nga lindja e mesme, të vin nga bllokët e nxehta të fatave konflikti që po krijohen tashmë. Prandaj duke siguruar kufit jugor, pra duke futur Shqipërinë ne në një farë mënyrë kontribuojmë në rritjen e sigurisë, në rritjen e sigurisë të Bashkimit Evropian. Siç thash, tashmë është më e lehtë për liderët evropian të vendeve përkatëse, Gjermanisë, Francës, për të argumentuar këtë, edhe për efekt të politikës mbrojtjes, se janë në zgjedhje ato dhe gjithmonë këtë kartën e ta hapim apo sa hapin e shikojnë në funksion të humorit publik, sepse duan të zgjidhen, është normale, ka. Por tashmë jam i sigurt që kjo tezë mund të hillet me shumë kuraj dhe ke opinioni publik, sepse ata, jam i sigurt, në pjesën më të madhe do ta përkrahin këtë, se po shikojnë që po u vjen, mund të vijë lufta edhe në prag të derës, prandaj duke futur në këtë komunitet edhe vende që janë periferike, natyrisht duhet treguar pak dhe xhymert, sepse normale standardet plotësohen në proces. Edhe gjatë nuk mund të ngresh diga me një herë thua shiko. Ta shtymem, duhet të reguar një vullnet i qartë. Ajo që e të reguar në vitin 2004, Bashkimi Evropian, ku hapi dyrt për Rumanin, për Bulgarin dhe për vëndet e blogu lindor, duhet të vazhdoj tashmë, sepse kemi përsëri një nevoj geostrategjike tashmë që Bashkimi Evropian të funksionoj si një komunitet shtetësh në qartë. Bashkuar. Zoti Meçullari, për i kthem edhe njëherë konfliktit autokolona që është nisur tashmë drejt Kievit, ndoshta e organizuar në atë mënyrë forca më e madhe që është nisur drejt Kievit, pse nuk po sulmohet nga ukrainasit? Sepse nuk është në interesin, duhet të kuptojmë, lufta fitohet në nivel strategjik, nuk fitohet në nivel taktik. Çdo element taktik ka ndikimin e saj në strategjinë e luftës. Dhe goditja në këtë moment e autokolonës ruse e para është një përqendrim shumë i madh forcash, i cili kërkon një fuqi të jashtëzakonshme, po flasim për dy ushtri me kapacitete të ndryshme ushtarake, dhe e dyta, kjo në qoftë sot ose do të goditet autokolona, kjo do të thotë që strategjia e qeverisë e ushtrisë ukrainase të shkëputet nga qëndra e saj gravitetit që është Kievi dhe qeveria. Pra do të thotë që të shpërndaj forcat në një drejtim tjetër. Nuk është i interesin sot të Ukrainës të godasi autokolonën. Interesi i qeverisë dhe i ushtrisë ukrainase është të mbroj me çdo kusht Kievin dhe qeverin. Pika sot qëndra e saj të gravitetit. Duhet kuptojmë që në teorinë e luftës, goditja ose humbja e qendrës gravitetit do të thotë humbje e luftës. Dhe qendra e gravitetit, po ta shikojmë në të gjithë histori, është qeveria legjitime e Ukrainës. Pra, në qoftë se ata do të mbrojnë pikërisht këtë qendër graviteti, e kanë të garantuar fitoren. Prandaj, shpërndarja e forcave në drejtime të tjera, sidomos në rastin konkret që kemi një fuqi të jashtëzakonshme të përqendruar nga ana e ushtrisë ruse, do të ishte me dëme të jashtëzakonshme për strategjinë ukrainase në mbrojtje. Sot ndërkohë ka patur edhe një rast refuzimi të forcave tetare në Mosgaboj që nuk janë bindur urdhrit për të ndërhyrë. Duhet të kuptojmë që ka inflacion informacionesh. Pra unë e marr me rezervë këtë gjë sepse kuptohet që jemi në luftë informacioni. Kuptohet që dalin informacione nga më të ndryshmet, kanë efektet e tyre si në opinionin publik
european, por edhe në opinionin publik rus, i cili shumë i rëndësishëm në këtë përballje. Prandaj duhen marrë çik me rezerva, por një gjë është që strategjia që po ndjek Ukraina sot është efektive në sepse strategjia më e mirë është të kundërvijë strategjisë kundërshtarit. Atë që ai kërkoi të bënte, të shpërndante forcat e Ukrainës me qëllim që të linin të boshatisur Kievin, do të ishte më lehtë për neutralizimin e qeverisë, atë pikërisht nuk bëri qeveria Ukrainës. Dhe mënyra se si e mbrojti, duke tentuar ta fusi ushtrinë ruse në luftë urbane, për të cilën nuk është e vështirë, një ushtri e rregullt nuk është e lehtë, nuk e ka të lehtë që të hyjë në luftë urbane. Në luftën urbane je 360 gradë në të kërcënim, plus pajisjet që ka marë, mund të themi që sot arma antitanke është arma më me shumicë në Kiev. Është arma më me shumicë në Kiev. Ndihmën e perëndimit në armë e konsideronit mjaftueshme deri në këto momente? Është më e mira e mundshme që mund të bënte? Duhet të kuptojmë që objektivi sot ka shumë, ka një pretendim që pse perëndimi nuk ndryn, nuk ndryn dot sepse do të ndodhte kemi një ekuacion të e para kemi të bëjmë me një fuqi me armë bërthamore dhe e dyta do të kjo do të rezultonte në përhapjen e luftës. Lufta duhet të jetë e izoluar. Unë e kuptoj që vuajtja, sakrifica e popullit Ukrainës është e jashtëzakonshme. Morali është jashtëzakonshme. Leadershipi po tregon vlerat e jashtëzakonshme. Por, përhapja e luftës në këtë moment do të ishte katastrofike, jo vetëm për Ukrainën, por për gjithë Europën. Dhe në këtë moment, gjithë qëllimi është mbajtja e luftës e izoluar, arritja e rezistencës së Kievit, sepse sa më gjatë të rezistojë Kievi, aq më mirë do të jetë, sepse Putin është në shtrëngesën e kohës. Ky është elementi më negativ që ka Putin. Sa më shumë të vazhdojë kjo rezistencë, aq më shumë aty mund të krijojnë probleme të brendshme që vijnë nga sanksionet, nga opinioni publik, nga elementë të tjerë. Pra, duhet të kuptojmë që unë e kuptoj shqetësimin që pse perëndimi nuk ndryn, por perëndimi po ndihmon me, aktualisht ka ndihmuar me avion, ka ndihmuar me raketa Stinger, që kanë lidhje me luftën ajrore. Sot është e nevojshme që të gjithë komunitetit të filloj të ndërhy me koridoret humanitare. Është e nevojshme, ka ardhur momenti që duhet të kryon koridoret humanitare për Kievin. Ka gjasa që Putin të tentoj ose të kërkoj pushtime për te Ukrajinës? Shiko, në qëfës do të shikojmë, objektivi i Putinin nuk ka qënë thjesht Ukrajina. Në mes të djetorit, a i dërgoj 8 pikat që lidhen me ekuacionin e sigurisë evropiane. E ka kërkuar të largohet aktiviteti NATO-s edhe në ekuacion. Sot bëri të njëjtën gjë Lavrovi. Pra duhet të kuptojmë që në fakt Ukraina në fakt është, si të them, viktima e strategjisë ruse në lidhje me ndryshimin e sigurisë evropiane. Dhe në qoftë se Rusia do të jetë e suksesshme pikërisht në Ukrainë, ai nuk do të ndalet më. Është momenti vendimtar për të ndalur. Unë vë një re shumë, një gjë shumë interesante. Në Evropë ka pasur shumë vende skeptike në lidhje me Bashkimin Evropian. Ka pasur shumë lëvizje sovraniste ndaj influencave të Shteteve të Bashkuara. Por sot ka një unitet të çuditshëm kundër strategjisë ruse. Të gjithë janë të bashkuar. Po, sot. Dhe arsyeja është e thjeshtë, sepse jo vetëm çështja e Ukrainës, por kërcënimi i parashikuar, i vlerësuar i Rusisë në të ardhmen. Pra nuk është thjesht çështja është Ukraina, sot është pika më e nxehtë e opinionit. Se nuk e bëri të njëjtën gjë në Gjorgji, putiniste. Dakord, jam dakord, po vin një moment që situata arrin pikën kritike. Dhe Ukraina është pika kritike e situatës. Më shumë. Për më tepër që kemi të bëjmë... Atë Putler, po kjo Europë e krijoi dhe e fuqizoi Biles, po e quajmë kështu. Qoftë do marrim një analist të ftoftë. Sepse nuk u pasuruaj nga hiçi. Ishte po gazi, po nafta, e cila blije nga vendet europiane, dhe sidomos Gjermania, e cila po thuaj se 60-70% e energjisë saj e ka të varur nga gazi dhe nafta ruse,
Pra, në qoftë se flasim për atë për sigurinë e saj, ajo paguante diku çik më tepër se 1% të gjithëpisë saj, ndërkohë ande ata ngalonte miliarda. Fakti është se sot kemi një verifikim, atëherë pse duhet të themi ne? Shiko, duhet të veprohej në kohë që të eliminoheshin këto ngjarje sotme, të humbje jete. Duhet të kishin shkëputur vaksin nga Rusia? Po të ishte nevojshme, pse jo? Po duhet i tregojë vendi që në atë kohë Shtetet e Bashkuara ka qenë konsistent në lidhje me këtë. Por duhet të provokonte në mënyra të ndryshme. Numri i telefonit të Bashkimit Evropian ndrohet një herë në 6 muaj. Janë marrë me hallat e tyre, ndrohet një herë në 6 muaj numri i telefonit. Nuk kupton. Tash duhet ta kuptojnë, Amerika nuk e ndryshon. Bashkimi Evropian e ndryshon një herë në 6 muaj numrin e telefonit. Prandaj duhet të kuptojmë që sot ka ardhur momenti që ka një unifikim të plot, jo vetëm në çështjen e Ukrainës, e cila në fakt është pika mendëse e gjithë kësaj historie, ku në fakt është shkelur e drejta ndërkombëtare me të dyja këmbët, dhe vetë Rusia nuk e justifikon dot sulmin e armatosur që ka bërë ndaj Ukrainës, por dhe çfarë parashikohet, cili është vlerësimi mbi objektivat strategjike ruse në lidhje me sigurinë evropiane apo me rendin botror. Pra, jemi në momentin e unifikimit të gjitha qëndrimeve. Zoti Duro, ka një analizë të shumë analistëve që në rast se Ukraina do të rezistojë për 10 ditë, atëherë për Rusinë do të bëhet shumë e vështirë qendresa në luftë, kryesisht për shkaqe ekonomike. Sa mund të përballojë ekonomia e Rusisë në këto momente që ne jemi? Përfshirë këtu edhe sanksionet që janë rënduar pas ditës së parë të luftës. Shiko, në fakt do t'jap edhe dy argumente të tjera të lidhur me atë çfarë folën panelistët. Sot po konsultoja databazën e Bankës Botërore për të parë alokimin e shpenzimeve që kishte bërë Rusia gjatë këtyre viteve. Dhe kishte një fakt shumë interesant. Nga viti 2013 deri në 2019, shpenzimet për ushtrinë ishin rritur me 0.7% më shumë se sa periudha parëse. Ndërkohë që GDP-ja kishte një rritje mesatare 1.1% e krahasuar me periudhën parëse ishte 3-4 fish më e ulët. Ky ishte një vendim besoj që u reflektua në situatën aktuale. Rusia po përgatitej pra për të bërë një luftë dhe sa do të përballojë kjo do duket në fakt pikërisht edhe në 10 ditën e parë që ju thoni, që gjithë masat që ka marrë ndër vite duke financuar shpenzimet për ushtri, a do të jenë efektive për të arritur objektivin e Putinit apo jo? Dhe në qoftë se ka ndodhur një gabim në fakt në kohë paqe, pikërisht edhe me llogaritë besoj ekonomike, besoj që gabim do llogaritet edhe në kohë lufte. Nga ana tjetër presioni po rritet ditë pas dite. Paniku në Rusi është hapur. Shoqëria po reflekton këtë panik në mënyrë të menjëhershme dhe nëse ekonomia preket, besoj që çdo aspekt tjetër i shtetit preket. Kjo do të shikohet në vijim. Unë nuk mund ta them këtë me garanci do të ndodhë 10 ditë apo jo, po padyshim që efektet e saj do të jenë. Dhe për shkallëzimin më të hershëm do të japi edhe më tepër jo vetëm panik, por edhe efekte reale në ekonominë ruse. Kjo ngjeret pastaj për të parë. Ka nisur ndërkohë stili i leadershipit, që është një stil ashtu siç tha zotëria, një stil autokratik, një stil i cili frymzon në fakt elementin e korrupsionit. Në qoftë se do të shohim indeksin e perceptimit të korrupsionit, Rusia rreth ditët e 136 në botë nga 190 vjet, nga 180 vjet botës. Kështu që kjo ngjeret për të parë, besoj racionaliteti do të jetë i munguar ashtu siç është në nevojën e rritjes së shpenzimeve të mbrojtjes. Operacionet që po kryen në... Se kosto e një ushtari në luft është shumë herë më lartë se sa... Janë elementet logistik, janë elementet... Ka shumë element, humbjet që vinë në teren, humbjet njerëzore të gjitha këto, pra a i kërko, nga 4.6, sot Rusia ka 4.6% të GDP-s, ose për para luftës. Kështu që të gjithë këto element do të ndikoj në rritjen e GDP-s. Në kushtet e dëmeve që po shkaktojnë nga pikpamje financiare për shkak të presionit, paniku të shkaktuar dhe nevojës për rritjen e GDP-s në shpenzimet ushtarake, u kuptohet të gjitha këto do të japin efektet e tyre. Bllokimi i pasurive të oligarkëve ka nisur ndërkohë një reagim të tyre. Ka dhe një element tjetër shtesë në fakt që ka ndodhur, ngrirja e aseteve të rezervave valutore që ka Banka Qendrore e Rusisë jashtë pikërisht për të ruajtur këtë gjendje krize dhe për të përdorur këto në gjendje krize. Këto tashmë janë rreth 630 miliardë të vlerësuar në që kjo është një goditje pak a shumë e njëjtë me atë të Swift. Nuk i jep mundësi përdorimin e likuiditetit, kështu që ky është një element shtesë.
Megjithatë po them edhe një herë, nëse do të ishte ekonomia racionaliteti kësaj lufte, besoj që ndoshta edhe mund të mos kishte ndodhur. Kështu që nuk di të them nëse do të vazhdojmë të jetë racionaliteti ekonomik në vendimarrjen e luftës për sa i përket Rusisë. Rusia ka një specifik, ka pasur në VMC një specifik, bilanci tregtar i saj është një bilanc pozitiv, ka realizuar të ardhurat, borxhi publik është në nivele shumë të ulta, edhe pse sot është marrë një minus, dhe në fakt është marrë një minus për vlerësimin në nivelet ekstremisht negative të rankimit të borxhit publik, pra askush nuk shkon në të blej obligacionet e detyrimet e borxhit, por gjithsesi besoj që do të shkojë deri në ekstrem për të përdorur të gjitha burimet e mundshme ekonomike në funksion të luftës. Ka kthim pas Putin? Kjo është pyetje e bukur, është orë. Edhe ekonomia duket se shumë dakord jam me atë pyetje. Po kthim pas do ta quaj ndryshe. Mbushje mendje. Dhe unë shoh lojtar i cili nga shtetet flas, i cili mund ta bindë atë. Shoh Kinën. Deri diku e cila ndoshta me kërkesat e ndërkombëtarëve për interesat të përgjithshme të gjitha shteteve, bashkësia ndërkombëtare duhet të tregohet pak më dinake në këtë lloj kapriçeve që po bën Putini, deri diku shtrëngim dhëmësh dhe kërcënim deri edhe në luftë tretë botërore, të cilën nuk ma mendja që Kina është dakord, Shtetet Bashkuara janë dakord, apo të vendet e Evropës Bashkuar janë dakord, kështu që diku do gjendet thëmëra kilit po e quaj, dhe kjo thëmëra kilit unë shof Kinën. Fakti që Kina abstenoi në rezolutën e Organizatës Kombeve të Bashkuara, edhe pse nuk ishte vendimarrëse. Gjithsesi. Jep pak shpresë për këtë? Gjithsesi, ajo abstenoi, kuptohet, ajo ka interes të veta. Po, bëles, po nuk votoi kundër. Ajo edhe në momentin, ajo edhe në momentin që kur, kur umblodhën G7-a pa dalë akoma me sankcione dhe dihet që do dilte me sankcione më të rrepta, ajo tha për sankcione, mos u mërzisni, e zbusim ne sankcionet. Por sankcionet detyrimisht më fal, do japin atë të themi efektin e vet, por ki parasysh që edhe për ekonomisht nuk vuan Rusia. Ma mendja i ka parashikuar këtë gjëra, por unë thash, Kinën e shoh thjesht si lojtare për të mbushur mendjen Rusisë, jo të tërhiqet, por të bjerë dakord me kërkesat që janë të pranueshme nga të treja palët po quaj. Federatë Ruse, Ukrainë dhe Bashkia Ndërkombëtare do ta quaj kështu. Pra, këto tre aktorë duhet bëjnë të mundu që të ulen dhe të japin një zgjidhje. Dhe thash, problematik shof jo tërheqjen e tij, por plotësimin e një dëshire që ai kërkon. Pra deri diku nuk do doja kurse si ja, që të tërhiqej Ukraina nga kërkesat e saj që ka, por kur flasim për jetë njerëzish, është e dhimbshme. E qartë. Kemi një shkëputje publicitare, rikthehemi për pjesën e tretë. Jemi rikthyer në pjesën e tretë edhe të fundit të këtij emisioni, po flasim për konfliktin Rusi-Ukrainë. Tashmë janë në përballje jo vetëm dy vende, janë dy lidera, Vladimir Putin edhe Zelenski, një lider që frymëzon, që gjatë gjithë kohës, kryesisht me mesazhet edhe prezencën e tij në qendër të Kievit ka frymëzuar të gjithë popullin e Ukrainës edhe Putin që duket me mesazhet e tij që po kërcënon gjithë botën. Megim Hilli ka përgatitur nga një profil të dy liderëve të dy vendeve, i ndjekim dhe rikthehemi për pjesën e tretë. Vladimir Putin, njeriu që sot po përflitet e po ngjall më shumë frikë pas siguri, prej 20 vitesh komandon Rusin. Lideri 69 vjeçar ka lindur në Shën Petersburg. Putin është rritur pa prindrit e tij biologjik nga një familje kujdestare. I diplomuar për drejtësi, ai për 16 vite ka qenë pjesë e shërbimit sekret sovjetik KGB, ku për shkak të fizikut të tij e thërrisnin me pseudonimin Voglushi. Më pas ajo u shkëput nga shërbimet sekrete dhe për 5 vite punoi si pedagog në Shën Petersburg. Por vendimtar për të do të ishte viti 1996 kur u transferua në Moskë për t'u futur politikës. 2 vjet më vonë Vladimir Putin u vendos në krye të shërbimit të sigurisë federale, një organizatë që pasoi KGB-n sovjetike. Në vitin 1999 presidenti Boris Jeltsin e emëron në krye të qeverisë, ndërsa në vitin 2000 Vladimir Putin u shfaq për herë të parë në arenën ndërkombëtare si presidenti
Federatës Ruse. Putin e drejton Rusin që nga viti 2000 me përjashtim të periudhës 2008-2012, kur ai vendosi president mikun e tij Dimitri Medvedev. Vladimir Putin është i njohur edhe për sportet ekstreme dhe pasionet e forta. Sot e gjithë bota i ka syt në drejtimin e tij dhe i kërkon të tërhiqet nga bombardimet në Ukrainë. Në një kohë kur Ukraina po ndodhet në sulmin e Rusisë me të vetmin synim për të rrëzuar qeverinë në Ukrainë për të vendosur një drejtues pro-rus, bota po njihet me drejtuesin 44 vjeçar, presidentin Ukrainas Zelenski. Presidenti i sotëm i Ukrainës ka lindur më 25 janar 1978 nga prinder hebrej. Në 1995 ai nisi universitetin për të diplomuar për juridik në vitin 2000, por gjatë kohës që ishte student, u aktivizua në teatr duke e kthyer në fokusin e tij kryesor. I njohur më parë si aktor dhe humorist, ai u zgjodh presidenti i Ukrainës në vitin 2019. Një video e publikuar në rrjetet sociale teksa ai aktronte dhe mbante një fjalim për korrupsionin në Ukrainë, bë virale dhe në këtë mënyrë ai arriti të fitonte pëlqimin e qytetarëve, që u përkthye në vota dhe në vitin 2019 ai mposhti ish presidentin Poroshenko. Tensionet e para me presidentin Putin u shënuan kur ky i fundit i ofroi pasaporta qytetarëve në zonat e kontrolluara nga separatistët në lindje të Ukrainës, dhe Zelenski u përgjigj me atë që dinte të bënte më mirë, publikoi një video në YouTube dhe përqeshi ofertën e Putin. Sot kur vendi që ai drejton ndodhet në sulmet e pandalshme të Rusisë, po shohim një Zelenski që nuk po dorëzohet kurrësi dhe po drejton apele të vazhdueshme për paqe. Guximi i politikanit 44 vjeçar që hyri rishtas në politikë çuditë të gjithë. Daljet e pasionuara të presidentit Zelenski në televizione dhe rrjetet sociale u shtuan gjatë luftës, ku ai vazhdimisht nxiste ushtrinë dhe popullin e tij për rezistencë. Populli e mbështet dhe ka marrë në dorë armët për të mbrojtur vendin. Jemi rikthyer në studio, zoti Panariti, është Zelenski, personi më i kërkuar nga ushtria ruse në këtë moment? Unë mendoj që këtu nuk bëhet fjalë për një individ, bëhet fjalë për ambicie shumë më të mëdha se sa që shkojnë për te një individ. Unë dëshiroj ta marr edhe një herë bisedën tek aty ku e lam, praktikisht shikojmë një çikë tek vetja jonë. Ne nuk dim kush do jetë, sa e largë do të jetë perspektiva e këtij konflikti. Mundet të përfundoj shumë shpejt në përmjet një marveshje, mundet që të kemi përshkallëzim të ti, deri tash po duken tendensat e një përshkallëzimi, dhe ne do të shikojmë që nga vetja, ju dini që Presidenti i Republikës mblodhi Këshillin e Sigurisë Kombëtare, pikërisht për të parë se sa mund të reflektohen pasojat e konfliktit në sigurinë kombëtare, e parë në shumë dimensione. Këtu përmendon disa faktorë, aty ku ne kemi varësi nga këto vende, nga Rusia, ta zotëria që ne varen masën 47% të importit të grurit, po që se do të kanalizohen në përmjet Serbisë një pjesë, kjo mund të shkojë akoma dhe më shumë. Kështu që në këtë pikë duhet parë, jo vetëm në funksion të këtij konflikti, por edhe në të ardhmen, sepse ne nuk mund të jemi vetëm pre e globalizmit në furnizim, pra duhet kemi edhe pak autosuficiencë, sidomos për këto produkte sensitive. Unë kam qenë ministër i bujqësisë dhe gjithmonë kam insistuar që pavarësisht se Shqipëria nuk ka avantazhe konkurruese për dritra, nëpërmjet një mekanizmi proaktiv me subvencione duhet mbajmë me çdo kusht 50% të nevojave të saj me dritra. Duhet pak si utopi kjo, se në aktualisht nuk ka përse më shumë se 30% nevojave, jemi të varu në masën 70%, po kjo në këtojnë politika shtetërore. Ne kemi shumë toka djerë, të cilët në një farë mënyrë me pak subvencion shtetëror mund të destinohen vetëm për prodhim dritrash. Urdhëro? Kërkoj një strategji shtetërore të arrijë deri. Pikërisht, duhet të riparë dhe njëherë politika e zhvillimit bujësor për të ulur sa do pak e mund duket pak si nisma antitreg, por ne jemi në rrethana të tilla që duhet i kthehemi pak sovranizmit në këtë drejtim, për arsye sepse nuk mund parashikojmë ato që mund ndodhë me tregjet botërore. Mund kemi bllokim të tregjeve botërore. Nuk besoj se është rasti akoma, por megjithatë ne duhet të rritim në një farë mënyrë kapacitetet tona të mbështetjes me furnizim nëpërmjet prodhimit kombëtar.
Dhe sigurisht u mendoj që kjo luftë nuk është vetëm luftë, se këtu u përmend vetëm një dimension i saj, dimensioni më i dukshëm, që është ai luftarak, po nuk përmendëm efektin kibernetik të saj, sulmet në databazet sensitive, infiltrimet në transakcionet bankare dhe të gjitha këto tentativa ku ju e dini që Rusia ka spikatur në të ardhmen. Dhe nuk kur se ne kemi shkëlqyer në këtë histori në mbrojtjen e personale. Edhe flitet në fakt për një sulm të ardhshëm të Rusisë në këtë drejtim. Ne jemi treguar vulnerabël në ruajtjen e databazeve të qytetarëve tanë, kështu që për mendimin tim në rrëse nuk kemi kapacitete kombëtare për të siguruar, për të garantuar sigurin kibernetike, duhet të kërkojmë të edhe me partnerëm. Përsa di me Shtetet Bashkuara të Amerikës janë ofruar për të rritur sigurin ndaj sulmeve kibernetike, sepse kjo është një luftë që është me pasoja ndofta jo në direkt në jetë njerëzore, por në shkatrim ekonomik dhe në paraliz të niveleve të ndryshme, në shantazhe që mund të bëhen elementet veçantë nëpërmjet infiltrimit të rrjetet sociale, në databazet, në mekanizmat e transaksioneve financiare. Gjitha këto janë gjëra që janë pjesë e kësaj lufte dhe që është një dimension që nuk është aq i dukshëm, por që është po aq paralizues dhe po aq dëmtues sa dhe veprimet luftarake. Pra, në këtë mes duhet pa shikojmë diçka nga vetja, domethënë se sa ne jemi përgatitur për të ndërhyrë, për të marrë masat, për të parandaluar. Të gjitha vendet besoj kanë kthyer syt nga vetja pas këtij konflikti për të gjetur ato alternativat për të mos qenë të varur nga një vend i vetëm. Ne jemi në pjesën e fundit të këtij emisioni, unë do doja të ndalesha edhe një herë tek rrugët diplomatike. Negociatat pse u lanë të pa përcaktuara? Kur e parashikoni ju që do të jetë? Nuk u lanë të pa përcaktuara, thanë ditët në vijim, nuk u përcaktuar datë. Nuk ka një datë përcaktuar, ndërkohë që sulmet vazhdojnë. Konflikti është i tillë që është shumë delikat. Do të kemi parasysh që të dyja palët janë palët të cilat nuk lëshojnë kollaj. Vetë kuptohet, prandaj edhe kërkohet pak kohë për konsultimet më teshme, që do thotë, gjithë secili do të shofi çfarë do përfitojë nga kjo marrëveshje do krijoj, do lidhet. Pra gjithë secili duhet parë, do të shikojë se çfarë do humbasë kjo. Prandaj e thash ato që deri diku në bisedime jo çdo gjë do fitohet. Por e rëndësishme është, nëse krijohet armë pushimi, fiton populli, fiton po themi siguria e popujve edhe në Europë dhe në gjithë botën. Më kryesorja është sepse pala ukrainase nuk është se ka kërkuar ndonjë gjë që nuk mund ta pranoj qeveria e Moskës, Putini. Ka kërkuar armë pushim dhe tërheqjen e trupave. Në këtë moment. Në këtë moment të dy janë primarë që ka kryuar. Po nuk ka deklaruar që nuk do rinë në NATO. Si? Nuk ka deklaruar që është tërhequr nga synimet e saj që u bën normalisht pretekst i luftës. Normalisht ajo e mban ushtrim për të kërcënuar dhe për të thënë që shikoj se unë aty jam. Por është edhe nuk është. Sepse një nga kërkesat kryesore që ka thënë qeveria e Federatës Ruse ka qenë mos pranimi i Ukrainës në NATO. Dhe në momentin ju e mani më shumë mirë, në momentin kur Zelenski doli pasi filloi konflikti dhe pa që pothuaj se vëndë përëndimorë, të Europës përëndimorë, nuk për reagonin, gjithashtu dhe NATO, atërë dhe unë jam i gatshëm qoftë për bisedime, qoftë për luftë, qoftë edhe për statusin neutral të Ukrajinës. Do të amani më, ka qënë një deklaratë të para. Pra, në këtë moment, unë thash, bisedimet janë, mund vazhdojnë, 3-ta, 4-ta, 5-ta, por kryesoria është të ndalohet gjekderë. Anë pushimi me njërë shumë. Dhe gjithsesi unë kam qenë qënë fillim, pra një konflikt i cili ka lindur, po e quaj, në gjithë botën, po thoi se gjithë konfliktet kanë lindur në tavolin dhe janë mbyllur po në tavolin. Ky konflikt nuk ka filluar në tavolin, sepse u pa shumë herë që, pra e thash, reagimi i Europës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës ishte i vonuar dhe prandaj edhe e thash që Europa Bashkuar ja ka borxh antarësimin Ukrainës në mënyrë të përshkrituar. E qartë. Megi ka një informacion më të fundit. Megi... Po, përshëndetje edhe një herë, besoj dëgjohem në studio, në fakt duke dëgjuar edhe
bisedën tuaj që po zhvillonit lidhur me se kur do të zhvillohen negociatat e ardhshme, në fakt ka patur zëra gjatë ditës së sotme, zëra mediatik, por edhe zëra nga zyrtar rus, se raundi i dytë i negociatave mes Rusisë dhe Ukrainës me shumë gjasa mund të zhvillohet edhe ditën e nesërme. Kjo do të mbetet për të parë. Nga ana tjetër, zyrtar të presidencës turke kanë thënë se kjo gjë nuk është e mundur, për zërat sërish kanë qarkulluar pra për bisedimet mundshme ditën e nesërme, data 2 mars. Ndërkaq në të dhënat të tjera të reja, shtëpia e bardhë ka refuzuar kërkesën e Ukrainës për zonën e ndalim fluturimit për Rusin, pasi si pas tyre do të kërkonte përdorimin e forcave ushtarake amerikane për të zbatuar këtë vendim. Ndërkohë sa i takon përjashtimit nga sistemi pagesave SWIFT, është arritur një vendim përfundimtar për të përjashtuar 7 banka të mëdha ruse nga ky sistem pagesash, ndërkohë që në këtë listë nuk përfshihet Gazprom Bank, transportuesi kryesor për pagesën e gazit rus. Nga ana tjetër, nëse flasim për sanksionet të tjera, kemi Britaninë e cila gjatë ditës së sotme ka njoftuar se ka vendosur sanksione edhe ndaj Bielorusisë, pikërisht për rolin që sipas Britanisë Bielorusia ka luajtur në pushtimin rus ndaj Ukrainës. Sanksionet britanike do të nisin kundër individëve dhe organizatave, pra për shkak të rolit që vendi po luan në pushtimin rus të Ukrainës. Po ashtu, kemi të reja të tjera. Kompania celulare Apple ka ndaluar të gjitha shërbimet e saj në Rusi, si dhe ka tërhequr dhe ka ndaluar shitjen e produkteve të saj, ndërkohë që në të ardhmen do të mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë, por është parashikuar edhe një takim urgjent i NATO-s që do të zhvillohet ditën e premte. Këto janë më të fundit. Faleminderit Megi. Po vazhdojmë me zotin Duro, meqense u folëm për masat. Po, janë masa që në fakt do të japin efektet e tyre, janë masa që në vijim besoj do të bëhen edhe më të prekshme nga pikpamja ekonomike. Përjashtimi i 7 bankave, por në fakt e elementi i Gazpromit është një element domethënës, pasi na bën të kuptojmë pikërisht nevojën që ka Europa për burime natyrore që ka Rusia. Të bllokosh burime natyrore. Është e pashmangshme kjo. Besoj që po. Të bllokosh ekonomia e Bashkimit Evropian në 40% furnizohet nga Rusia. 40% i prodhimit nëpërmjet mos alokimit të burimeve nga faktorët energjetik, do të sjellë një kolaps në ekonominë europiane. I padyshueshëm, besoj, nga të gjithë ne. Kështu që janë disa faktorë të cilët duhen marrë në konsiderat, duhen gjykuar me kujdes për efektet që ato mund të sjellin. Unë besoj që në vijim ne do të shohim më tepër se si do të progresojmë me këto rrethana, duke pritur ndoshta edhe një mungesë reagimi nga partneri tjetër kryesor që ka Rusia në marrëdhënie tregtare dhe ekonomike, që është Kina. Sepse ndoshta bllokimi i kanaleve të komunikimit tregtar, financiar etj. Me pjesën e të gjitha vendeve që kanë vendosur sanksione mund të hapi kanale të tjera me Kinën. Kina është partneri i parë nga vendet, por i dyti nëse përjashtojmë bashkimin evropian. Që vështirë se mund ta mbyllte derën. Kjo ngjitet për tu parë. Qëndrimi i saj tashmë është asnjënës, kështu që në aspektet ekonomike mbetet për tu parë në vijim. Se çfarë do të ndodhë? Në nivel të politikës energjetike, se më integroi ajo analiza që bëri kolegu, Europa ndoshta bëri disa hapa të nxituara në kuptimin që duke u orientuar drejt energjisë së rinovueshme. U nxitua për mendimin tim në mbylljen e menjëhershme të disa burimeve, siç ishte energjia fosile, për shembull, për muaj nxituar ishte mbyllja e sforcuar e centralës bërthamore, ndërkohë Franca i mbajti centralën bërthamore. Centralët bërthamore nuk janë dotës mjedisit, sigurisht kanë aksidente bërthamore, por me teknologjinë e sotme mund garantohet një siguri shumë e madhe të tyre dhe janë një burimi i pavarur dhe konsistent i energjisë. Pra, çfarë bëri? Duke vendosur disa nën presionin natyrisht edhe të ndryshimeve klimatike, të uljes emisioneve, shkarkimeve,
vendosën disa objektiva të cilët e vunë një stres të madh ekonominë, veçanërisht në Gjermanisë, e cila hoqi dorë nga karboni, hoqi dorë nga energjia bërthamore dhe u bazua kryesisht tek energjia e erës dhe energjia e diellore. Po mendon të gjitha mbash industrinë dhe zhvillim e ekonomisë aktualisht me energjinë diellore dhe atë të erës në një perspektivë kur përmirësohen teknologjia, po që kërkon sigurisht të paktën gjysmë shekulli. Ndërkohë ti rritet varësinë ndaj gazit rus. Ndërkohë që mund të kishte mbajtur këto natyrisht me një periudhë skadence, po mund të kishte mbajtur funksionale. Pra edhe në një nivel të politikës energjetike, dhe me sa di unë umblodhën ministrat e energjisë për të riparë dhe njerë këto historisë, po shikohen, po amendohen direktivat e bashkimit Europian, por i hapë dhe njerë diskutimi për centrale bërthamore, si do mos centrale të vejgjen me kriterat larta të sigurisë, sepse normalisht duhet jemi realist, që për të shkputur varësin nga burimin energjetike ruse, duhet normalisht që ti të kesh autonomi edhe nga burimet që aktualisht kërkon të heqesh, po nuk mund të heqesh në mënyrë të menjëhershme, sepse do të jesh i varur nga dhe nën presionin e Rusisë. Kështu që për mendimin tim mendoj që kjo ngjarje do të bëj një rishikim integral të gjithë politikave, politikës të jashtme që është tash, ku të mos përdoret e drejta veta ose të vendet veçanta që kanë humorët veçanta. Ju dini ndodhi me Greqinë, me Maqedoninë e Veriut, me pesë vende. Gjithmonë kur një vend ka një tension, kështu vë veton, po ka një politikë Bashkimit Evropian integral. Po kështu dhe politika energjetike. Kush është avantazhi i Amerikës në raport me Bashkimin Evropian? Pikërisht një politikë solide, unike në e jashtme dhe një politikë solide energjetike. Pra ku vendos Kongresin, mbarona, shtetet veçanta aty nuk kanë, por çështje madhore të politikës jashtme, politika energjetike nuk diskuton njëri, diskuton natyrisht për administrim lokale, për gjëra që janë një legjislacioni. Pra duhet në një farë mënyre, për mendimin tim, Bashkimi Evropian të ketë një përqasje ndajt një unifikimin ndaj këtyre dy elementeve madhore, se ndryshe pasaj do të jeti shantazhueshëm, do të jeti shantazhueshëm. Do t'i isha të shushëm nga Rusia, po do t'i isha të shushëm edhe nga vënde të veçantë, të cilit për efekte të interesave të tyre të vogla, apo nga nëhirë për dopje standarde për të mbajtur në i koridor të hapur edhe me Rusin, tentojnë të bëjmë pengesa. U mendoj që kjo është një dramë e madhe, është një tragjedi për popullin e Ukrainës që duhet përfundoj sa më shpejt. Nga ana tjetër është një moment reflektimi pozitiv i Bashkimit Evropian. Dhe jam shumë i lumtur që u bë një hap kurajoz, që Ukraina ju dha status i vendit kandidat. Bravo, Bashkimit Evropian, tregojnë që reaguan shumë shpejt dhe në mënyrë të menjëhershme, duke dhënë një perspektivë, duke mbajtur flakën e shpresë së gjallë atij populli i cili sigurisht ka një vokacion dhe një përqasje pro-europiane. Nga informacioni, kishte një deklaratë të presidentit Biden që nuk mund të vendosë no-fly zone. Ka shumë diskutime nëse mund vendoset apo mund mos vendoset. Në përgjithësi në një shtet sovran no-fly zone vendosen me mandat të Këshillit të Sigurimit, në qoftë se nuk është me kërkesën e shtetit. Por aktualisht mënyra se me thënë statusi i Ukrainës sot nuk është mbështetet mbi të drejtën ndërkombëtare pasi ka nisur konflikti armatosur. Në moment që ndodh një konflikt armatosur aktivizohet e drejta ndërkombëtare humanitare, e drejta e luftës, e drejta e neutralitetit dhe gjykata e Hagës. Pra jemi në situatë dhe e drejta ndërkombëtare e konventat të Gjenevës të vitit 1929 jep edhe një lloj autoriteti ajo që quhet fuqia pushtuese. Ose pra nuk jemi në kushtet që mjafton një kërkesë e qeverisë legjitime, më thënë, në kushtet e një konflikt të armatosës që mund të vendoset një no-fly zone. Por jemi dhe një situatë tjetër, një no-fly zone e vendosë nga vëndet të tjera të cila deri në tashti ruaj një loj neutralitetit të përfshirjes direkt në konflikt me forca, do të bënde që këto vëndet hynin automatikisht si palë në konflikt, të umbisni atë që quhet neutralitet. Kuptohet, koncepti neutralitetit ka ndryshuar nga viti 1929 deri më sot. Pra, jemi, ti mund të ndimosh një shtet në konflikt, por nuk mund të përfshihesh vetë. Kurse, si pas konventave të Gjenevës, edhe mbështetja nuk quhet më neutralitet. Por, ka ndryshuar ky element, përfshirja me forca direkte e një shtetet të tretë,
në no-fly zone, apo në luftime, brënda teritorit të Ukrajinës, do të quhet përfshirje në konflikt dhe humbje neutralitetit. Pra nda, edhe kjo do të zgjeroj akoma më shumë konfliktin. Jemi... Atë që tha konsul, se ka shumë si ajo që tha konsul pak më parë, që fund fundit do ketë një zgjidhje, që do të jetë zgjidhje tavolinës, ku të dy palët do lëshojnë. Por, ta shikion në zgjera të pytjen bazale, a është mirë që ne këto zgjidhje të japim, të gjejmë para orës 12, dhe jo mbas orës 12, sepse ne tashmë jemi mbas orës 12, jemi në situatë lufte, pra si që u dha zgjidhja në qëfëse kujtohet kriza e Kubës, ku raketat bërthamore të Urushovit ishin vendosur atje, dhe ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës me një qëndrim intransigent, u gjetë një zgjidhje. Si u gjetë ajo zgjidhje? Se u mbajtën përsëri ca kanale dialogu. Dhe ju e dini që pavarësisht se nuk u bë asnjë republikë, ajo u shfry për arsye sepse Urushovi mori nga presidenti Kennedy premtimin për të rritjen e raketave bërthamore nga Turqia. Pra u shfry. Dhe gjithë historia duhet ta shfrysh ventilin, të gjesh momentin, ta shfrysh, sepse paguhet një kosto e madhe njerëzore, një dramë, një tragjedi. Dhe kjo duhet të jetë një leksion se si bëhet diplomacia, pra që të mos shohet asnjëherë. Natyrisht kemi përpara edhe një person paparashikueshëm. Ndoshta njerëzit, po pikërisht duhet të dalësh përpara nëpërmjet lëvizjeve të zgjuara. Në një farë mënyrë duhet parashikohet edhe ai tani po. Do kalojmë menjëherë tek ju sepse dua ta mbyll. Jam në minutat e fundit, besoni zoti Panariti, te raundi i dytë i bisedimeve apo do të ketë edhe të tjera? Po tash në fakt nuk mund të hedhemi këtu sepse edhe në fakt të gjitha diskutimet që u bën, ne të gjithë shpresojmë dhe dëshirojmë, krijojmë duart që të arritë armë pushimin, të ndalojnë operacione luftarak në teren, sepse për ditë, për orë, për çdo sekondë vriten njerëz atje. Pra duhet të ndalojë kjo, që të marrin frymë dhe pastaj për të parë hapin e mutation, po pa një armë pushim, çdo gjë pastaj nuk ka, duhet armë pushim dhe pastaj më pas të shikojmë se kush mund t'jen hapat e më vonshme, që për mendimin tim duhet t'jetë të rejqa graduale e trupave, dalje nga teritori, dhe pasaj për të parë, për të rimarë dhe njerë dialogun, sepse nuk e shmangë të dialogun, dhe për të parë se si mundet pasaj të gjendë një zgjidhje e qëndrushme. Zotë Meqollare? Në lidhje me gjetjen e zgjidhjes në tavolinë, për momentin duket se palët janë largë, por vendosja një anë pushimi dhe hapja e koridoreve ndërkombëtare humanitare është në tavolin. Nga ana tjetër, vendosja e anë pushimit për një periudhë caktuar është një avantazh strategjik shumë i madh për Ukrainë. Për shkak sepse, siç e thash, koha nga pikpamja kohore Putin është në disavantazh. Është në disavantazh. Pra vendosja një anë pushimi. Koha i shërben Ukrainës. Koha i shërben Ukrainës dhe lejon koridorit humanitare, lejon rritjen, më thënë, mbështetjen e njerëzve në nevojë të cilët gjenden atje. Pra duhet që të shikohet nga pikpamja, duke e parë bisedimet nga pikpamja të drejtës ndërkombëtare humanitare, mund të arrihet një konsensus i cili mund të avantazhoj situatën. Po, do të ndaj në dy pjesë. E para, gjithë bota e di që Federata Ruse dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë dy bashkëpunëtorë të mëdhenj për hir të, po themi kështu, projekteve strategjike, siç është për shembull NASA. Më ha mendje që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ndërpres bashkëpunimin me Federatën Ruse në projekte që ka për NASA. Do ta heqim mendje, nuk ma mendje. Vetë kuptohet në shumë pika ku këto dy shtete, dy pole do i quhe, kanë vendosur tashmë rrënjët dhe edhe bashkëpunimit, por kanë prishur rrënjët e një sigurie për gjithë botën, atëherë duhet parë ku qalon. Vatrat e tila, si që është Ukraina, kemi Afrikës, kemi në Balkan, kemi po thuhet në gjithë botën vatrat e tila, nuk i bëjnë mirë stabilitetit dhe qetësisë botërore. Në fillim rajonale dhe pastaj përshkallëzohet deri në botërore. Ukrainën sot nuk jam i mendimit që janë larg palët, por janë larg me bindjen se çfarë i pret dhe çfarë do marrin. Prandaj dhe është lënë kjo hapësirë ditore
për të konsultuar, për të kthjelluar. Objektivat që kanë palët, objektivat janë larë. Patjetër që po, sepse unë sa po lexoja pak, tani që po flasim bashkë, Kievi po bombardohet në katër zona, rreth e rrotullit qendrës. Pra, edhe pse flasim bashkë, aty luftimet vazhdojnë, humbjetet vazhdojnë. Pra, armpushimi është gjëja më kryesore që duhet arrin të dy palë, qoftë nesër kur tul apo mas nesër. Dhe unë e përmenda jo më kot Kinën, sepse ajo është një politret i cili do bëjë të mundur uljen e Federatës Ruse, por jo pëlqimin e kërkesave të Shtetit Bashkuar apo tjetë tjetë. Ta arri këtë pikën e parë, armpushimi. Për t'i hapur rrugën. Pra dhe zimë armpushimi nuk është është i pamundur, sepse edhe vetë palët kur dolën nga takimi, thanë që në disa pika jemi në konsensus, pra ka mundësi që të bëjmë dakord, në disa tjera do na duhet pak kohë të konsultohemi dhe do i shtrojmë në tavolinë prapë për bisedime. Pra, nuk mendoj se do zgjidhen gjitha pikat në takimin e ardhshëm, por armpushimi do zgjidhet. E qartë. Zoti Duro, një mendim tuaj të fundit, në rast se arrihet ky armpushim, edhe sigurisht që do të kërkojë kohë pasaj për të mbyllur plotësisht konflikti, po Ukraina tani në këto momente që është sa do t'i duhet nga ana ekonomike për të rimëkëmbur. Mund të them që bie dakord me gjithë paraforësit, armpushimi do të jetë një element pozitiv për Ukrainën dhe do të jetë kundër Rusis, sa më shumë kohë të marrë, aq më shumë burime duhen për të furnizuar frontin. Kështu që vendosja e një armpushimi, marrë një kohë edhe tepërt për konsultime, për negociime, për është një efekt negativ që i shtohet Rusis në aspektin edhe të mbështetjes së frontit me anë të burimeve ekonomike. E qartë. Faleminderit zoti Duro, kemi mbritur në mbyllje të këtij emisioni për sonte. Faleminderit zoti Duro, faleminderit zoti Bajraktari, faleminderit profesor Panariti, faleminderit zoti Meçollari që ishit me mua në studio. Faleminderit sigurisht Megim Hillin për gjithë materialet që ka përgatitur për këtë emision edhe për informacionet e fundit që na përcolli. Megi, faleminderit edhe juve që na keni ndjekur bashkë. Do të rishihemi të premten.